Unë jam shumë skeptik se në përmjet... Forcat politike nuk kanë vullnetin për përmisimin e kodit zgjedhor dhe se debatet janë për politikën e ditës. Gjykon kështu Kristaj Qkume, cili shpret skeptik se dhe nëse palët do të arrin dakordsi, nuk do të shkojnë tek thelbi. Në intervistën për RTS ai sill disa problematika që duhet të adresohen, sikundër është garantimi votës e emigrantëve. Qkume e konsideron sfidë të pamundur. Efekti i kësaj do të jetë pothuajse zero. Pse? Sepse të mund votosh, zgjedhësi nga jashtë territorit të votit duhet të ketë regjistruar adresën e tij këtu në Shqipëri. Sot ne kemi të regjistruar në Shqipëri 12.000-13.000 shtetas, ne pretendojmë të realizojmë pra gati 1 milion e ca shtetas të japin drejtën të votojnë nga jashtë territorit të votit, kjo hiç mos gjë. Për ekspertin e çështjeve zgjedhore dhe ish drejtuesin e KQZ-s, ndalimi i koalicioneve me kushtetut është një tjetër problem zgjedhor që në këtë rast penalizon opozitën. Do të thosha që po, sepse opozita e sotme, e cila ka mundësi që ta realizoj garën zgjedhore me të tilla taktika elektorale, kurse Partia Socialiste nuk ka nevojë fares, nuk bën koalicion me asnjë. Qkume gjykon si më të drejtin sistemi zgjedhor proporcional e rajonal, ndarjen e Shqipërisë në 4 rajone zgjedhore dhe listat e hapura 100%, sa e takon argumentit kundështues e këtyre listave, se i hapin rrugë botës së krimit për të futur në parlament, ai thotë se përgjegjësia është e partive dhe jo e listave si të tilla. Mos e konsideroni votën parapërfshirëse si instrument i cili prodhon një gjë të tillë, jo kërkojnë tek partitë politike. Qkume thekson se reforma zgjedhore duhet të jetë gjithëpërfshirëse për çdo faktor politik.